Nënat fëmijët e të cilave janë larguar në emigracion, pasi në Shqipëri nuk shohin të ardhme, i qan hallin lulzim bashës. Pasi nuk gjeti asnjë alternativë, apo hapësirë punësimi këtu, detyruat të emigrante në Amerikë. Më falni. Kryetari Demokrat Lulzim Basha tha se arsyet që detyrojnë të rinj të largohen nga Shqipëria janë politikat e gabuara dhe dështimet e qeverisë aktuale, e cila sipas tij mendon vetëm për veten e jo për njerëzit. Shumë prej prindërve shqiptar nuk kanë fëmijët e tyre këtu. Numri i shqiptarëve që largohen, veçanërisht të rinjve që largohen, në këto vite kanë njohur një rritje të pakrahasueshme më parë. Ju garantoj që do bëj gjithçka, jo vetëm mos t'ju zhgënjej, po t'ju përmbush pritshmëritë tuaja dhe të gjithë nënave, e grave, e motrave dhe babalarve, prindërve tan, dhe që ta fusim Shqipërinë shumë shpejt një rrugë të shpresës, një rrugë të zhvillimit, një rrugë të punësimit për gjithë, por rreth parë për rinin. Pyetjes së tyre se kur do marrë fund kjo situatë, kryedemokrati Bashë i rrëfeu se qeveria e ardhshme ka një plan të qartë që të kthejë rinin në Shqipëri për t'i kthyer shpresën vendit. Cili është shkaku i largimit tyre? Mungesa e shpresës, mungesa e perspektivës, mungesa e vendeve të punës. E kjo është arsyeja pse ne kemi vendosur në krye të prioriteteve tona për qeverisjen e nesërme, kthimin e shpresës të Shqipëria, me prioritet absolut vendet e punës, punësimin, e në veçanti punësimin e rinis. Detyra qeverisë së arshme është që t'ua bëjë sa më të lehtë dhe sa më të pranushëm rikthimin në vendin e tyre. Dhe kjo është një tjetër prioritet sa i përket rinis në veçanti dhe mbylljes së kësaj plage të emigracionit.